Nu vrei? Ti ce bun cuiul? Ai cam dial. Păi un at cam mog. Pom ki. Ani, pentru că am oameni ki. Ce stan? Pom ki mai face chimie. Ce nu fac cuiul, ai ca să vete no. Ste șoc, scam pasiule me po vete, cum e po? Po ce ta ce ski pasiule iar ki gendie? Ce mă fac gendie cur mami eșim ca. Păi po mă șcat ndodhe me 14 shkurt, ai po ce nu dvezi san hiç. Hiç nu dvezi. Ti ai chara shkadreci. Ce? Și me 14 shkurt, cum e vezi? Bor po. Ftjaf, po, kiamet, ku me lesh nga të farë kiameti? Si, o gen, që shmunohet me ma long me burë, që të nëtin me kësë, me burë e me okën. O, nuk ku ka të zesë, s'ka dhezë bërë ty, as pas s'ka dhezë as në dili, as s'ka dhezë kura ko shi, as kura është mëzet, as të kena shty mëre, sa të kena mujtë zeske, as me ngresh për të zesë, nuk ka të zesë. Dhez, ka qare pa dhez, a jam zashfija unë, a je zashfija ti? Po që ata që jenë zashfilokit? Që ata që jenë krytë zashfilokit, po të thamë, reflekto se su ka dhez, a di bërë qëfar shfije modhe e ka? Po, a e din ti që në shpi tënë ushtreshin 14 sofra bukë, 10 graje, 10 bura, 15 mija, këjshia, a e din ti? Po, e di e ka. A e di që në shpi tënë u qitë që në 14 flinja? A e di që fa shpi e modhë, njërë ty, tungushtu, të tullë përqindja, me e të qikaqë për një mjetë. O, djali em, unë e di ma shpori shka shpija, unë e di shka dënë shpija, unë jam tek ma mroma, jam baba. Po de, po ti e baba, doju një rëbe, i mjetë. I mjetë ma asë një sëfër njerë si na mjetë. E do me thonë tash me reflektua, po thonë me reflektua. Një ashurë anë në trive. Do me thonë ju, e që një shpinë për para? Pa me s'mu shumë që për para, bini për masë se këthejna. Ja për masë e këmë që unë e bërë, tash ju duhet me që për para. Pa na mu shumë e për para, për masë e që është muja dhe me më ngritë. Do me thonë mjau shuve anë në në, ju me juve shpia, ka me jetë për para, ka me poshtë bereqet, ka me poshtë tanat mirat. Ti nuk je që si kuptën se në dogë. I kuptën, i kuptën. Pa vi stakona, po reflekta, qështë i mërë versenet që reflekta. Po koka rranë bë djali jem zëtë shpila, ku në përsi e moj men në kryet shpis me kon edhe me që me dho dërheqe për kun për djali temi, për i nin temi. Sjallë që venin djali tanë, kërë dhe mjellë që? Po për djali jem që shjallë shëjvi që a i një zëtë se punëni e esni për para, se po jallë shëjvenin unë e juve, reflektoj, qështë nuk reflektoj? Hajde, reflektoj. Që për reflektoj? Reflektoj mëre? Po dhe të reflektoj jam. Po qështë mërë të reflektoj je? Reflektoj, hajde! Falë, përgjigjo. A i ke pro media. I ke pro media, po. Media gjithë mërë mas teja në konë, ka këshku? Që e kumë bo dhe aktin e dërheqesh. Kaka, rasht i shtirë, pa. A banë bep me shtirë për njeshe? A pet ka me ndodhë kja, e qa me shty? Shpa dhejsh, a? Po nuk dhejsh, hajde. Rana? Ma pas në rua këm latërojnë, bërë nështë ta kishtë dhejsh? Valoj, bro, ti ka në ndru, katër akë latëra ti këna ndru. E nërë diznet, e nërë pisnet, e nërë ato, ba di ho, o nuk dhejsh. Kuptuar një herë për gjithë më nuk dhez. Bëshpumë pa brena? Ma e qash bëshpumë pa? Ta bëllë për ta nërës në për pati ova me? Luja të bëshpumë për të bësh dhe për pjesë. Heq, ma zalje të hamame. Mos ka nevojmi fry. Fry sa dush, e da mlohi. Të dashër familjar. Të dashër doj. Të dashër një pa e mesha. Të dashër të zak edhe juteze. Të dashër sebep edhe shebepe, i dashur i djali jem. Kam vendos... I të dashur bëgjenak. Që pas 14 shkurtit, unë si shali, të javë dërheqje nga zëtë shpilak i shpis, përshka këte rezultatër të dëvta që kum kalzu gjatë zëtë shpilak i shpis. Dhe nga dhe gjitha funksionet tira që konsideruen kohadet shpis. Andaj nga këj moment, jalë shëjë rrugën të rinis. Rinia... Letesin për para, le ta qojnë shpin për para, le ta qojnë shtetin për para. Urime, suksesen, unën nga sot për jabë dorheqje edhe për shkojnë shpit të rime plaken. Bravo, bravo, bravo. Ashtë në qështë në miki, kur një tone dhe pri më të mirë, më duhur, moment, më duhur, s'ke bërë, nese, moment të dhërët ma herë, pas kështë, mirë, është të dhërët mirë. Bala, ta mana kështë, ta mana. Tash, lukë t'i kinin qafë. Pa. Esti për para, unë ju këshyri për mes televizorit. Kënë pëllen për mas?
Ti jet rinin. Una? Jo, djali jam se do ti je pjella jam, ja. Edhe unë e pjella. Do të mu më lidh krejt rinia e në krye që ati venit me zgjidh një tri. Jo, ti se ti je pjella jam, ja, ti më ke ga mu. A ti e kum dit që e kum dit që e kum dit që që toma banti. Apet sa apet kini me vesh të njokit. Unë e të shtina, e apet së më shtine. Hajde. Hajde. Hajde.